gjithë mirë se vini në ekranin e Top Channel dhe sonte të duar të bëjë Lumtur, përshëndetje për gjithë publikun që na ndjek nga ekrani Top Channel, më një veçantë përshëndetje për gjithë mësuesit, gëzuar 7 marsin, mësuesve të dashur. Tyre njerëzve të cilët misionin e tyre të mësindënies her pas here të i kalojnë, nuk janë thjesht mësues në njëherë mësuesit, por janë akoma më shumë, të bëhen shumë të afër, të bëhen shumë të dashur, të bëhen edhe përgjegjës për zgjedhjet e tua në jetë më vonë. Do të jetë pikërisht një histori që ka në qendër një mësuese shumë të veçantë, para që do të trajtojmë sonte në këtë 7 mars special. Është mësuesja që ka ftuar Matilda. Mirëpresim Matildën. Mirë, mirë se vjen atëherë është Matilda bashkë me Esmeraldën. Dhe na ka shkruar Matilda, por kanë ardhur të dyja motrat dhe kanë bërë shumë mirë që kanë ardhur të dyja. Pikë së pari, faleminderit që jeni me ne dhe që keni zgjedhur programin Dua të bëj lumtur për bërë lumtur mësuesen. Faleminderit juve. Mësuesen kaq speciale, e cila mua më kanë thënë që kur ka marrë ftesën është habitur dhe nuk e ka idenë se kush e ka ftuar. Edhe është shumë në ankth dhe në emocion. Po fillimisht e tregojmë historinë për cilën mësuesja meriton që të jetë sot këtu dhe që të bëhet e lumtur. Matilda dhe motra e saj Esmeralda janë këtu për të falenderuar mësuesen e fillores së Matildës, që ka qenë njëkohësisht mësuesja e vëllait të saj. Historia e tyre nis 19 vite më parë në Kukës. Mësues e Rilinda i ka dhënë mësim Matildës, motrës së saj dhe vëllait. Prindrit e Matildës janë njohur në Kukës, kanë jetuar në Kukës. Fëmia e tyre i parë quhej Edlir. Lindi i bukur dhe i shëndetshëm, mësoi të fliste dhe të ecte, por në moshën 3 vjeçare u sëmur nga smundja e poliomelitit dhe që atëherë ka mbetur i paralizuar në karrocë. Prindrit u përpoqën shumë, kaluan shumë peripeci, por asgjë nuk mund të bëhej që ai të kthehej një jetë normale. Në këto kushte, u përpoqën që të paktën të krijonin kushtet e nevojshme që ai, ashtu siç ishte në karrocë, të arrinte të jetonte disi, duke kryer disa nga funksionet normale, me gjendjen e tij fizike. Me djalin e smur u bën edhe prindër të 2 vajzave që i kemi sot në studio, por kohën më të madhe ja kushtonin vetëm djalit. Ai rinte në shtëpi, nuk arritën dot ta çonin në kopësht, madje edhe kur u bë 6 vjeç, nuk arritën dot ta regjistronin as në shkollë. Shkolla nuk pranonte, sepse nuk kishte kushte për fëmijë të cilët ishin në karrocë dhe asnjë mësuese nuk e merrte përsipër që t'i jepte mësim. Prindrit u vunë përpara vështirësish. Nga njëra anë kishin një fëmijë që donin të krijonin kushtet më normale të jetesës dhe të shkollimit, nga ana tjetër asnjë shkollë nuk e pranonte fëmijën që të mësonte, të shkruante, të lexonte të paktën, sepse vetëm në këtë mënyrë, duke mësuar shkrim e këndim, do të mund që në vijim të vriste kohën. Nga ana tjetër koha për shkollë i erdhi Matildës, që ishte pothuajse 2 vite e gjysmë më e vogël se i vllai, ndërsa vllai gjithë ditën e kalonte vetëm në shtëpi. Matildën e regjistrua në shkollë në shtator, nisi abetaren, vllai e saj nuk e pranuan atë vit në shkollë. Ndaj babai i Matildës, kur kthehej nga puna, e merrte abetaren e të bijës, fletoret e saj dhe të njëjtat mësime që Matilda kishte bërë në shkollë, ai ia bënte të birit në shtëpi. Vllai po ecte njësoj me motrën. Ishte shumë i zgjuar, shumë i shkatët, i kapte menjëherë mësimet. Shkruante shumë bukur në fletore. E ndërronte shkollën dhe vuante që ishte i detyruar të rrinte i mbyllur në shtëpi. Babai filloi t'ia çonte fletoret e të birit mësuese Rilindës, që në fakt i jepte mësim Matildës. Mësuese Rilinda u habit kur pa avancimin e një fëmije që nuk ishte qenë kurrë në shkollë. Me fletore në dorë, në muajin nëntor, mësuese Rilinda shkoi tek drejtoresha e shkollës. Drejtoreshës së shkollës, mësuesja i tha që ishte e gatshme që në atë moment ta merrte përsipër atë fëmijë dhe ta merrte ta mësonte në shkollë. Dhe pas këmbguljes, vëllai i Matildës, Edliri, u pranua në shkollë dhe nisi të ndiqte mësimet në të njëjtën klasë me të motrën.
Ai ishte 8 vjeç e gjysmë kur u fut në klasë të parë dhe mësonte shumë. Matilda na ka treguar se ajo dhe i vllai në fakt ishin shumë të ndryshëm nga njëri tjetri. Edliri ishte i urtë, i përqendruar, kishte zell, kishte vullnet, ishte nxënës shembullor. Ndërsa Matilda, e lëvizshme siç ishte, nuk i kishte rezultatet e shkëlqyera. Deri në klasë të dytë, mësuesja nuk i la në një bank, sepse ai që mësonte ishte vllai, ndërsa Matilda jo, dhe nuk donte që Matilda t'i kopjonte detyrat gati nga vllai. Çdo ditë shkonin me qef në shkollë, shpejt Edliri u misua me të gjithë. E gjithë klasa e mbështeste, e ndihmonte. Ai mësonte shumë, sidomos matematikën. Mësuesja e nxirrte në drast të zezë, motivonte dhe ndjehej njësoj si të tjerët. E donte shumë mësuese rilindën. I kryente të gjitha porositë e saj. Prindërit ishin shumë të qetë në atë kohë duke parë dedikimin e mësueses me të birin. E dinin se për sa kohë të paktën që ishte në shkollë, ishte në duar të sigurta, ishte mirë. Matilda na ka treguar se kujton se gjatë dimrit shkolla e tyre bëhej shumë e ftohtë, në Kukës binte borë, klasa ishte shumë e ftohtë. Mësuesja Rilinda i ngrinte një nga një nxënësit në tabelë të zezë që ishte afër sobës, si që të gjithë të ngroheshin nga pak ato çaste që qëndronin pranë sobës. Njëherë madje kujtojnë vajzat që merrte me vete edhe një ngrohës elektrik nga shtëpia që të paktën disa nxënës të ishin pranë ngrohësit elektrik. Nga festat e fundvitit, Matilda ruan kujtimet më të bukura, ashtu siç besoj unë dhe shumë prej jush që kemi në publik, ruajnë kujtimet të bukura nga fundviti në shkollat publike në Tiranë apo në rrethet ku kemi jetuar, teksa së bashku me mësuesit bënim gati zbukurimet për klasën për vitin e ri. Ngjisnim pa bukë të xhamat, edhe ju e keni bërë besoj, bënim ato vargjet e famshme me letra me ngjyra për të zbukuruar klasën. Matilda nuk harron kurrë se sa shumë e ndihmoi mësuesja vllain e saj, sa shumë shpresë i dha, shpresë për të jetuar, si të gjithë fëmijët e tjerë, pavarësisht së mundjes së tij. Kur mbaruan klasën e 5, ata u shpërngulën si familje në Tiranë, sepse babai punonte oficer, dhe kur u bë 18 vjeç, vllai i saj Edliri, fatkeqësisht u nda nga jeta. Ishte viti 2013 dhe mjekët kishin parashikuar se ai do të mund të jetonte deri në moshën 15 vjeçare. Familja e priste, por humbja ishte gjithsesi shumë e rëndë dhe mezi e kanë kaluar. Më shumë e ka vuajtur motra e vogël, që ka qenë shumë e lidhur me të. E mbajnë mend si një djalosh shumë të mirë, të zgjuar, të dashur. Sot, kur e kanë marrë pak veten nga dhimbja, në këtë ditë të shënuar, në këtë 7 mars të veçantë për to, kanë vendosur që në programin Dua të bëj të lumtur, të zgjedhin dhe të falenderojnë një nga njerëzit më të rëndësishëm në jetën e shkurtër të Edlirit, mësuesen e tij rilindën. Jam shumë e gëzuar që keni ndarë këtë histori me ne. Të them të drejtën, që nga fillimi i programit Dua të bëj të lumtur e deri tani, nuk e keni idenë sa shumë histori na vin neve për falënderime për mësuesen. Po, për të gjithë mësueset janë të rëndësishëm, edhe për mua, për shembull, mësuesja klasës parë nuk harrohet kurrë, quhet Drita, jeton në Burrel dhe unë e përshëndes dhe e kam shumë për zemër. Dhe të gjithë mësueset e tjerë kanë qenë të rëndësishëm dhe kanë luajtur një rol të rëndësishëm, po më duket gjithmonë që për t'i dhënë kaq shumë hapësirë në program, duket sikur jo nuk e meritojnë, po është një gjë pak normale, kupton, krahasuar me historitë e mëdha të fuqishme që kemi, po kjo sot do ta tejkaloj absolutisht çdo falënderim që gjithë secili prej ne do kishte për mësuesen, sepse misioni i saj është jashtëzakonshëm. Ta shohim momentin se si e ka pritur ftesën, ju thash që ka qenë emocionuar, shikojeni dhe ju bashkë me mua. Përshëndetje Arbana, kam ardhur në Kukës për t'i dërguar postën tënde zonjës Rilinda. Për momentin ndodhem në qendër të Kukësit, po nisem menjëherë që ta kërkoj. Përshëndetje, si jeni? Bë një pyetje, po kërkoj për zonjën Rilinda Ibaj. Jo, këtu nuk ka. Këtu te kjo shkalla nuk ka. Faleminderit. Që kjo jo, pastaj. Faleminderit.
Hajde kala mua dhe mua. Hajde ta gjemi që. Prit mos vrapo. Kjo këtu është dera mesit? Shumë faleminderit çuna. Jeni grupi papant. Qepalla. Përshëndetje. Si jeni? Ju jeni zonja Erlinda Ibaj? Si kaluat, unë jam Ksanti, jam postieri i emisionit Dua të të bëj të lumtur i Arbana Osmanit. Mund të bëj një verifikim të shkurtër, keni qenë mësuese. Shumë bukur. Jeni mamaja e 2 fëmijëve? Me origjinë jeni nga Kuksi apo jo? Shumë bukur. Unë të kam sjell një post ty. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve, mirupafshim. Do zbulojmë së bashku nëse ka pranuar ftesën për të ardhur në program mësuesi Aksanti? Po, Arbana, Rilinda e ka pranuar ftesën dhe është sot këtu me ne. Mirë se vjen. Se i je? Mirë. Si kalon? Eja e dashur, të ftoj të ulesh. Po hë. Si ndjesh? Mirë. Mirë? Ke emocione? Emocione po. E ke parë programin? E ndjek vazhdimisht dhe ju uroj për emisionin. Faleminderit. Po se kisha menduar ndonjëherë që do ishe ti këtu apo jo? Dëshirë e kisha. E kishe dëshirë? E shpreja her pas here, po. Vërtet? Që nga ndryshe dëshira, ndryshe të vish. A ke pa... A ke pas dëshirë që të vish të bësh dikot e lumtur? Sa herë që shikoj janë shtëpi, u shprehesha me fëmijët, thosha sikur të isha unë një herë pjesë e këtij emisioni. Dhe në çastin që u bëra pjesë e këtij emisioni, të gjithë më shikonin me habi dhe më thonin, po ti pse e ke marrë kështu, ti e ke pas dëshirë vetë? Po në fakt ti e ke marrë me emocione, ë? Kush mund t'jetë? Ndonjë gjë pezull me ndonjë person? Jo. Dikush që do të kërkoj falje, ka shkelur në kallo? Nuk jam tip që jam kështu e konflikteve, mosmarrveshjeve. I zgjidh. Jam tip i qetë. Je tip i qetë. E pa, herë Çdo do që ketë... t'jetë faleminderit që më bëri pjesë të emisionit. Aha. Ti je me profesion? Mësuese. Dhe sot është 7 marsi. Shikon edhe sa objekte që kemi këtu. Gëzuar festën dhe më tregu pak mësuese sa vite ke që je mësuese, sa vite ke që je mësim. Tani unë që në 93-shin, deri në 2013 kam punuar si mësuese në shkollën Avni Rustemi në Kukës. Kam 7 vite që nuk jam më pjesë e kolektivit, për arsye shëndetësore. Të mungon? Shumë. Të mungon? Mungojnë Më mungon gjithë shka, jeta në kolektiv, më mungon puna si mësuese me fëmijët që t'japin kënaqësi pa fund. Ke qenë mësuese ciklit ullët? Po. Dhe nuk e përjetova mirë faktikisht, po çfarë të na vijë do ta kalojmë. Do ta kalojmë patjetër. Shiko, mësuese do shikojmë se kush ka ardhur për ty sot. Dhe jam shumë kurioztare të shikoj reagimin tënd pasi ta shikosh se kush do të të bëj ty të lumtur. E shohim. Faleminderit. Kush janë? Janë zënëset e mia. Matilda dhe Alda. Më mungon edhe një person aty.
Mësuesa nuk keme sjellë për të mërzit. Që e kam vujt shumë. Në atë kohë s'mura dhe vetë. Aty mungon Edi. Gocat kanë ardhur se kanë diçka për të thënë. Ti dëgjojmë? Fillimisht shumë faleminderit për mundësinë që më keni dhënë që ta bëjmë sadopak lumtur mësuesen, edhe kam shumë emocione, ju kërkoj shumë ndjes, edhe sot dua thjesht vërtet ta bëj shumë të lumtur sepse ka qenë më shumë se sa thjesht një mësuese për ne, ka qenë mami joni i dytë, e na ka qendruar gjithmonë aty afër për çdo gjë. Edhe dua t'i kërkoj një ndjesë shumë të madhe, jo vetëm mësueses, po dhe vajzës që nuk i tregova që isha unë, edhe thjesht doja t'ishte një surprizë. Edhe dua që t'i kërkoj një ndjesë publike që për tër vitet që ne jemi larguar nga Kuksi, nuk kam mundur t'i uroj çdo 7 mars. I kërkoj shumë ndjesë. Se të duam shumë dhe faleminderit për gjithçka që ke bërë për ne dhe për Edin. Shumë faleminderit juve. Edhe po më bëhet shumë qefi që pas ka qenë një dëshirë e zyshës që të vi këtu, edhe jam te i mase e lumtur që ne e realizuam këtë dëshirë të vogël. Shumë faleminderit nga ju, nga prindrit tuaj. Thash dhe në fillim, po t'ishte edhe Edi sot, do t'ishte gjithçka edhe më e bukur. Ai na mungon gjithve, ju mungon juve, prindërve. Kam kujtime shumë të bukura. Ka qenë një fëmijë me probleme shëndetësore, por fjala e tij zinte vend në klasë edhe në gjithë fëmijët e tjerë. Ne gjithë, jo vetëm unë, por edhe fëmijët kemi qenë përkushtuar që Edit mos i mungonte asgjë, të ndjej si gjithë fëmijët e tjerë. Ishte fëmijë shumë i zgjuar, kërkonte shumë tek vetja dhe tek shokët, dhe gjithmonë donte të ecte një hap më përpara se që ishim në program. Ne kanë treguar vajzat dedikimin tënd ndaj ti edhe atë çka ti ke bërë për të. Në momentin kur asnjë nuk donte që të mësonte, të jepte mësim një djalë të vogël në karrige me rrota. Në fillim, kur u drejtuan prindrit tek unë, nuk më shkuan fare sytë të karroca. Vetëm shikoja sytë që i shkëlqenin dhe ai kërkonte t'i zgjatje duart të ta merrjen kolektiv. Dhe unë momentet me Edin i kam parrushme. Dhe sa herë që shikoj raste të tilla ose emisione, më duket sikur Edin e kam gjithmonë pranë. Kam qenë shumë e lidhur me të. Mësuese, Matilda, vërtet mund mos ke qenë nxënëse aq e mirë sa Edi, po letrën e ka shkruar bukur. Dhe unë mezi pres ta ndaj me publikun edhe me ty. E dashur mësuese, jam nxënësja jote zevzeke. Kanë kaluar shumë vite, unë jam rritur dhe jam përpjekur të bëhem vajzë mbar siç më porosisje ti. Por teksa rritemi, e humbasim fëmijën brenda nesh dhe ndonjëherë humbasim dhe njerëzit tanë të dashur. Dikur të shihja aty që brafoje pas gjithë nxënësve të klasës, sidomos pas meje dhe Edlirit. Kujtoj çdo gjë me madh dhe ndonjëherë më duket si të ishe dje, por kanë kaluar 19 vite. Unë kam mbaruar shkollën e lartë dhe e kam humbur vllajën Edlirin. Me shumë kujtimeve të mia me të zëvën ti, sepse ti ja dhe mundësinë të ishte nxënës si unë, nxënës si shumë të tjerë. Ishte kaq pak për këdo dhe ishte aq shumë për atë. Nëse mua më çoni me zorë në shkollë, atë me zorë e mbani në shtëpi. Ja, si ishte jeta sa ngatruar. Ishte pra kaq pak, por tim vëllai ishte mohuar derisa një ditë ti more në dorë fletoret e tij dhe u dashurove me rregullin dhe pastërtinë, vullnetin dhe dëshirën për qenë njëri normal. E dashurove një fëmijë përmes fletoreve. Për ty nuk ishte rëndësi nëse ishte me karrocë. Dita e parë e shkollës për të ka qenë një ëndër. Ai ishte mbire nga lumturia. Ja mësove shkronjat me durim. Ja mbajte dorën që harqet e as dhe dës të ishin brenda vijave. I dhe forcë e besim që ai të fliste me zë të plot para klasës. Atë kujtohet festa abetares. Mes të gjitha shkronjave ishin shkronjat O dhe Zh.
Tashmë Edliri dhe unë kishim mësuar të shkruanim, mësuese, të duam shumë. Jam ende vogël e ndoshta s'di, ti rështoj fjalla si kam dëshirë, një thuf me lule kam përgatit, mësuese dashur për këtë ditë. Edliri hapi festën dhe prezantoi të gjitha vjershat. Mban mend, kishim kaluar ditë duke mësuar bashkë. Qenin falteje. Kalemi dhe një mësuese jo, në zemra tonë dorosh gjithmonë. Kalemi dhe një mësuese jo, në zemra tonë dorosh gjithmonë. I ruaj ende në mendje ata sy dhe shikimin e tij që të bënte për vete. Ti i dhurove kujtime, i realizove një ëndër, i hoqe një peng, i dhurove një jetë që ja patën mohuar. Një jetë e re. Sa periudhë e bukur është kjo e festave kur ishte atëherë kur e zbukuronim klasën bashkë me mësuesen. Vinin gjithë kontribuonin, bënin këto letrat me ngjyra. Dhe Edi jepte gjithmonë mendime që të befasonte. Ashtu, ë? Ka qenë një fëmijë mrekullueshëm. Mësuese, e kemi kujtuar në mënyrë më të bukur, duke të falenderuar ty për atë çka ke bërë ti për të, fal gocave që i kemi përballë. Ne kemi edhe një dhuratë të fundit simbolike për ty, po që unë e di që për mësuesit është e duhura dhe shumë e dashur. Ju lutem asilni dhuratën e mësueses. Tullet janë për ty mësuese. Shumë faleminderit nga ju dhe nga prindrit e Edit, nga Matilda dhe Alda. Unë po ishte ekranin që ti përqafosh fort ato gocat, të cilat besoj të kenë bërë sadopak të lumtur. Shumë.
Faleminderit që keni qenë me ne goca. Shumë faleminderit. Nëse më lejon, doja të thoja edhe diçka. Doja t'ju uroja 7 marsin gjithë mësuesve. Të gjithëve patjetër. Ju duam shumë. Ju duam shumë. Faleminderit. Edhe juve që keni bërë mëngesa. Edhe juve me nota. Ju duam shumë, jeni pjesë e rëndësishme gjithë jetës tonë. Faleminderit shumë mësuese. Faleminderit. Faleminderit.